Shiroka çdo ditë më shumë po kthehet në një atraksion të rëndësishëm për vizitorët veçanërisht ato vendas të cilat tashmë po përdoren edhe si plazh publik, kryesisht gjatë fundjavës. Pushuesit janë kryesisht shkodranë, të cilët me biçikleta i drejtojnë Shirokës duke shfrytzuar edhe si plazh ditor. Teksa i pyet mbi arsyet përse frekuentojnë, ata veqojnë ujin e pastër, pamjen mahnitse, bimet kurative dhe ajrin e pastër. Vim për çdo ditë dile, se me thanë drejtën aktu jena rritë, se jena prej Shkodrët, dhe na pëlqen sa është bukur, ka mal, ka liçenin, ka dhe bim medicinale, mali, ka shërbelen, është ajri shumë i pastër për fëmijët. Për plazh ditor është mirë, por pak bashkia duhet me vuj fije dorë ma shumë, se kanë fillu pak, por duhet i fije ma shumë për mu interesu për plazhin, se është shumë bukur. Është pëthuj se liçeni ma i bukur në Shqipni, e? Uj, po, se është uj, me gullushë, është plazhi pa parë. Përveç vlerave të padiskutueshme që të servir, Shiroka ka shansin që është geografikisht shumë pranë qytetit, çka jep mundësi komunitetit ta frekuentojnë më lehtësisht dhe pa shpenzime ekonomike, siç mund të ndodhë me plazhe të tjera larg qytetit.